bëj pyet. Shi si më shikon. Mos më njihve fare. Thjesht kaloje do mivje për femër. Historia e burrneshave është e ndryshme nga njëra tjetra. Ka familje që janë vetëm vajza çika dhe kur i vdes baba, njëra nga vajza do marri pjesë në familjes. Në drejtim. Dhe është marrë, ka bërë një femër, pjesë në burrit, që i mbante rujti me fëmijë me djithë. Ti jemi realist. Jemi shuar për burrnin, për karakterin, për fjallin besës që ne mbajmë. Gratë normale s'mund të bëjnë se janë të martume, ndërsa burrneshët smartohen dhe kanë thekë që smartohen, por i kushtohen familjes që e kanë shenjë. Në seksin femër jemi gra, por në punën që kryim, ja kalojmë burrave. Farfalla. Opa! Unë kam lindur Tropoj, Nord. Kur unë kam lindur, ka qenë 4 metrë të bora dhe u transferuam për në Durrës. Në vitet 60 kemi ardhur në Durrës. Unë kam pas flokë të gjata, i mbajt gjata shumë, si kur juve për i kisha me onda. Kur vinin të huaj që ishin grupe për marxiste leniniste në atë kohë, më shikonin me flokë gjata, thoshin që është ky, djalë a vajzë. Për fanatizmi, ishin diçka e kundërt. Prerja dhe koha që unë u detyrova të prisja flokët. S'ka në i betim të veçantë që të bësh në i vytë madhe, jo. Ja. Sa është babu në i presë flokët, sepse shumë edhe ty po të vejtë si kretë. Para me ka vdekur një djallë, ka vdekur në shpinë të rëpojë dhe kjo ishte jo. Që. Natyra ime lindi rritëshmë, natyrshëm dhe sot që jam, po kjo që jam. Nuk dirte gruaj ku vendet herë, si ishte fanatizmi. Nërsa mendimi ime kam dhanë e kam shpreur dhe e them që në qofë se, sepse u thyta buja atëhere kur gratë morën iniciativën me shumë zorë që dorën oficeret para. Qi panë sy të veti dytë, uhu. Ja. Zëvëndësimi ati vlaj, keja që u aprovu çdo gjë, dhe vetëm thjesht natyrshëm edhe sot. Edhe sot shumë pjesë që së mjojnë, thotë o zëtri, urdojte. O gjargji, thotë jeti, urdojte mu. Pse ti them që s'jam gjargji ose zëtri? Jam njeri mbi gjitha. O janino, shumë vajza të reja kërkojnë që të bëhen burrnesha. Unë i them, nuk është koha për ju për burrneshat, sepse kanuni sot nuk ekziston. Ju në qofë se do të bëhen burrneshat, duhet keni një arsye të fort. Pra studioni, mësoni, që mos të arrini atë që ne kaluam sepse jemi të dy etapave, të kohës Enver Hoxhës dhe të kohës të njëshme. Por ju nuk e keni arritur dhe se keni njërë fare se që ka qenë në kohën Enver Hoxhës, koha si ka qenë. I panë syteve të dytë, o janino, o. Absolutisht, harroje. Harroje. Jo, kapelës të heqë, harroje. Okay, without problems. Nuk guzon kush me ma he kapelën për krytë. Së është koka jeme, së është e jodja. Kjo është kapelë gjithë jetës teme. Është targhim prej babës, prej vllaut dhe vetë sot që jam.